Promokos. Njoftojmë të interesuarit se për herë të parë në Kosovë do të hapet panairi për shitblerjen online të patundshmërive. Promokos. Po ashtu ju rikujtojmë të gjithë ju që shprehni dëshirën e aplikimit për në Kanada, data e fundit për aplikim është 24 gusht 2014. Për më shumë, vizito www.promokos.travel. Promokos. Promokos. Njoftojmë të interesuarit se për herë të parë në Kosovë do të hapet panairi për shitblerjen online të patundshmërive. Promokos. Po ashtu ju rikujtojmë të gjithë ju që shprehni dëshirën e aplikimit për në Kanada, data e fundit për aplikim është 24 gusht 2014. Për më shumë, vizito www.promokos.travel. Promokos. Promokos. Njoftojmë të interesuarit se për herë të parë në Kosovë do të hapet panairi për shitblerjen online të patundshmërive. Promokos. Po ashtu ju rikujtojmë të gjithë ju që shprehni dëshirën e aplikimit për në Kanada, data e fundit për aplikim është 24 gusht 2014. Për më shumë, vizito www.promokos.travel. Promokos. Promokos. Njoftojmë të interesuarit se për herë të parë në Kosovë do të hapet panairi për shitblerjen online të patundshmërive. Promokos. Po ashtu ju rikujtojmë të gjithë ju që shprehni dëshirën e aplikimit për në Kanada, data e fundit për aplikim është 24 gusht 2014. Për më shumë, vizito www.promokos.travel. Promokos.